O po kordaja që t'ka rre. Shka? A, shpirtin ke kalë më i gjevrije. Kush ke beqa jo? Që e rre i ti rasimin? T'ka rre, bo, e t'ka sos. Pa lu i lashme me gjithë dishka me urtu. Pare suti, shka më kanë ti unë për kajtu? Ne gjithën të botë. Shura më si përzi, kjo e kuqe e babës e ti e tre sa dikë, ta mora dhe shkë. Shko thëj, ka tek baba. Aga? Sadiki. Po, po, këtu, hajde, hajde! Uaj, gurë! A i ke fshi baba që ta? O, rasim! Kur së nëm kishë reqës, no? Qa ti po thuj, kam shej Mija Hamza altoni, no? Mija Hamza? Keni ndrën dajakun të abani me shëndet, nuk ka diskutim më ndaj. Gjindajva, te ishe glavni këta? Po. E keni pak respekt ndaj moshës e zotria demi... Shile për te e mom tërdlom, shile mom bom për... Krejt dhe pime në vena. Minjer. Iskender, shkof shie Kimin. Kimin, buhu! Shkom kjelo mre me pi. Aty me të përgjitën. E... Leo pa foli. Gjika bikime këtë barkin, me ka pi qitekit. Pa, o të... O të gjika një këtë?